Që mirë jam mashtru se s'më jep asnjë gjë. Po unë fakten nuk zhgënjehem nga mirë, zhgënjehem nga Ti je vetja. ofendus. Po, Ti je po, ofendus, kjo po. si pa fytyrë. Po. Qështu? Por unë e di që ata noçit është, më shku me i thonë, o Mirko. O zemra, do mi do më rregullosh E gjë di si ta apo si bëj, e ja. ke Shif, shif. Apo s'janë të mira ato kështu, po. Pa, pa, Që ish, duket sikur janë 1000 10000 dollari këto gjithmonë kur. Vëre, një gjë, Si kaq është dollari? U do ta shohësh veprimin këtu, e ke veprimin këtu, a. Si, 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 të një lekë të koncertit. Pa, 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 Ty një lekë Një të di bo koncertit. kështu, u rrëdho, vlla. Lekë të koncertit. Maj, se i ke Allah, Ej. mylle, edhe ec. Po këto dojnë një shofer të mirë, edhe kështu trim. Çka ka unë më shku? Po, po tjetër, mo. Shofer, vlla. Po tjetër, mo. Ku do më shku, bomba? E koncertin koncertit do me çu këto. Po shef, më. Po në Angli. Në cilin koncert do me çu këto? Në cilin koncert do me çu Në Angli, o fratela. Cila koncert do me çu këto? Mishi kokër, mirë. Stop se ika, ika nga fratela, jo. Po, li, Apo li, duam li, edhe li. pak. Shih çik A diellin, duam shih, edhe shih pak. diellin. Shih, ja. Shih diellin. Sa Vetëm këtu flasim vjen për dielli. kel. Ja, këtu vjen Ja dielli. kel. Ja. Ja ku vjen dielli, te kel. Ja, ja. Unë i përulem diellit. I Ai do me përulem. fut në mashtrim njerëz, a ka mundësi të flasim bashkë qetë, thotë, e? Ai, do me blej prapë prapë, me ja përdor familjen. Kush është ai? Mateo. Pa të punë ka i, mo. Po e pa para gjithë publiku. As juve s'jam Të unë, uli as jam ty, unë, më shkoj e, bëj me to. të uli ty, bone A, bëni, çik, ej. bone çik muhabet njerëzor, një ta përdor. Njerëzor që Ka e bo thash. me mu, muhabet njerëzor, ma përdori. Përmeni mbi emrin. Qa të Juve bëj dyve unë? as jam unë s'jam unë, më shkoj më bëj me to. Kështu, më ulë më fut. Se unë e qyzheva me fol me ty, E kena s'ta frikë, mojti, Gimbo, e kena s'ta frikë. mojti, Edhe më njerë i mbledhe vrrt rrothart e tu. Vin vet ata, vin vet, A, vin po vet te vin ata. vet, se tu të më tash kanë pra, vet, se e di që Jam trimi s'mude. mirë, trimi mirë me shok shumë. Që të shok ty ca që të kanë Qa shatë, them unë tani, po këtu jena Big Brother, Big Brother jena. Qa nuk Big lodhë, Brother jam. Gimbo? Brother, këtu s'ka lidhje, edhe mua shoh familjen jena Big Brother, ha? Po që kjo ka dëgjoj. thënë sa ki fytyrë, E oj di pa si s'ma fytyrë. bedi, s'ka Oj nevojë, pa fytyrë. s'ka nevojë me thon TikTok si ka thon Mateo para te. Oj pa fytyrë. Ai ka thon Mateo para këtit? Se më intereson çka ka thënë Mateo në Isto, edhe ti si ata. Oj pa fytyrë. Edhe ti si ata. Me lomë të shoh familjen për 100.000 Edhe euro. ti si ata. Po çfarë fytyrë ke ti? Edhe ti bre? si ata. Çfarë fytyrë ke ti? Po ju ma keni sha familjen. Ju. Kush? Une? Ju. Une? Ti, ai, gjithë. Ti, pi, ti, Po, kur, kur, Po. që, Po tani, cili mo, familje? Ku tani, të mo, shoh? Çfarë tani, më tani kur? pra, tani. Çfarë thosh? Tani. Çfarë thosh? tani, Ky thosh ta ka tani. shoh familjen, ta ka shoh ai, ta ka shoh ai tjetri. Por desa e përmend, e je, edhe ti e shan. Çi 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 çi. Ah, po kjo është. Mos e përmend. Eksperti i çështjes. Mos e përmend. Ti je eksperti i çështjes. Jam, po jam ekspert jam. Po çfarë eksperti? Unë jam o, bo, trajner, ti, o, mër. bo. Si çfarë thot? mër? Trajner. Jam trajner, mër. Tha tani. Jam trajner, o vlla. Për mu, Je ekspert thot. Për mu- Ua thot me gojën e vet, je ekspert i fjalës thot. Për Eksperti jam, i si jam. çështjes, i çështjes. I çështjes, i fjalës, i gjitha. Jam. Se s'vjen Jam. vetë, unë Jam. po e çon Jam. një burrin e huaj. o vlla, për mu, Se s'vjen vetë. për mu ky është sensei. Ti je nensei. Po s'e kupton, e thuaj Kush shif. veti bre ty Thuaj bre? shif. Kush Thuaj veti? shif. Sensei do me tha një person me figurë të naltë dhe eksperiencë madhe, jo nuk e duket. Dhe ti je askushi në latinisht. E kupton Dhe më. ti nuk ke Kuptova. aq tru me kuptu filozofike që po thoshin ty dje mesazhet. I ka Se kupton, o vlla. Unë i thosha me lexoje, pikatore, i tha, lexoje. Të mbirat në këtë shtëpi të vërtetë dhe jam me pikator, ky kujton se ishte tu pikturu. Ja, stre, o zemra, unë ja thash me pikatore, pak. Se po rran, Janë gjëra të vogla, se kuptoj. Edhe ti lexove kes, po se po rran, Me pikatore, ua shpjegove direkt. Dhe ky nuk Ky kupton. kupton piktor. Edhe po i thosha, Shikoni, lexoje mirë, janë dy lexoje burra, mirë. me vjet, E ke nën shumë rreshta. fëmijë i ke, E ke nën rreshta. Me këtë bisedë u baloshme. Ta mbyllim këtë bisedë me këtë llaf. Vazhdo. Ky është sikur ai fëmijë që i ka hik familjes se dashuron një gocë që është shumë e keqe për te, pa familja e din që është e keqe, por ky s'e din. Po. Kaq është. Derisa ta kesh përdorin ajo. Dhe nën rreshta. Ose ta fusin mren Po burg. mirë, a ishte nën rreshta e shkruajtme? Nën rreshta e shkruajtme. Askush, askush nuk ka mëshirë për ty. Fiks. Ur vlla, si me ta thon më qartë. Po dhe merr Po vesh. mirë, tash ai flasim budall. edhe debat qetë. Çka pa Po ja lëm edhe këtë funit. Hajde. Arsyeja se pse ti do që të ndan nga Selin ky. Është se xheloz. Është xheloz se e do me Ato, bo, e do me ato bo. letrim bashk. Jo s'lejohet, mos u përgjigj. Jo, s'flas. Po. E do, Pushoj. se xheloz. Pushoj. Është xheloz. Pusho se po e loj unë. Që din. Pusho më ato ta pusho. Ai, ai e ka drejtën e Zotit me fol sa herë ti doj zemra. Ky është Ti dhe xheloz. ti pushon. Kjo. Ky është